Pak a shumë Sì. ato kryesoret janë sëmundje që prekin muskulin e zemrës, ku kryesore është ishemia, ose infarkti, ose ngushtimi i enëve të gjakut të zemrës. Këto përbëjnë pjesën ndërmuese të pamjaftueshmërisë Shkaqeve. së shkaqeve të pamjaftueshmërisë së zemrës, njerëz që kanë kalu infarkte, që nuk janë trajtuar në kohë dhe që kanë një zemër me funksion të ulur. Duhet kuptuar që në bazë të klasifikimit të pamjaftueshmërisë së zemrës është funksioni pompis i zemrës. Zemra dim që është një pompë e cila pompon Pompon gjakun. gjakun në gjithë organizmin. Përveç infarktit ose sëmundjes ishemike, kemi edhe sëmundje të tjera të sistemike, të cilat mund të prekin si për shembull tiroide, mund kemi dëmtime nga agjentë të jashtëm, siç mund të jetë alkooli, kardiomiopatia alkoolike, mund kemi dëmtime nga metale të rënda, mund kemi dëmtime nga radiacioni, Rezatina që përdorim. rrezat. Mund të kemi dëmtime nga ilaçe të ndryshme, sidomos ato që përdoren në trajtimin e kancerit citotoksikë të ndryshëm, kimioterapia. Mund të kemi pastaj sëmundje të strukturore të zemrës, jo të muskulit, por të Të valvulave, për strukturore shembull, valve të zemrës. valvulat e zemrës mund të kenë ose mund pra pamjaftueshmëria e valvulave çon në pastaj në lodhje të zemrës. Mund të kemi ngarkesë të shtuar të zemrës si pasojë e tensionit që me kohën mund të kalojë në pamjaftueshmëri të zemrës. Mund të kemi sëmundje të lindura të zemrës, të cilat shfaqen pastaj defekte të lindura, vrima në zemër, komunikime të cilat i shtojnë ngarkesën dhe në fund zemra lodhet. Sëmundje të perikardit, gjithashtu, që është cipa që rrethon zemrën, Zemrën. sëmundje infektive, si që mund të jenë edhe gripe të thjeshta, mund të ndodhi që të japin miokardite, pra inflamacion Inflamacion të muskulit të vet. zemrës, e cila pastaj mund të shfaqet me një zmadhim dhe lodhje të theksuar edhe në të rrit. Ne kemi shumë raste për Pra nuk fatkeq. është se shfaqet vetëm në mosha Jo. të avancuara, mosha Ne të bile rritura. këto janë më dramatiket të këtë rrit. Shtatzania gjithashtu mund të japi, gjenetike mund të jetë, kuptimin që muret të trasha të zemrës, kardiomiopati hipertrofike, jo si pasojë ambientit, por si pasojë gjenetikës. Dhe aritmit, edhe aritmit e lëna, rrafjet e shpejta, të lëna të patrajtuara për një Mund të kohë të pasojnë. gjatë mund të lodhin muskulin e zemrës, ta zmallojnë zemrën dhe të japin edhe funksion të ulur të saj. Po kështu edhe rrafjet e ulta, nëse ato nuk trajtohen.